Borxhi publik në vitin 2023 ka zbritur në 59.2% raporton Ministria e Financave, e cila thotë se është niveli më i ulët i regjistruar që prej vitit 2008, kur ishte 54.6%. Po ashtu në vitin e kaluar është reduktuar edhe deficiti buxhetor në 1.4% të GDP-së së vendit, niveli më i ulët i të gjitha kohërave. Si rrjedhoje situatës pozitive të shumë sektorëve të ekonomisë, rritjes së pagave dhe punësimit, vjet janë rritur edhe të ardhurat që ka arkëtuar buxheti i shtetit. Rreth 643.4 miliard lek ose 70.6 miliard lek më shumë se vitit 2022 u mplodhën në vitin e kaluar, thot Ministria e Financave. Kontributi më i madh në këtë përmirësim është dhënë nga të ardhurat tatimore, që u rritën me 58.6 miliard lek. Vjet u mblodhën 45.9 miliard lek nga TVSH-ja ose 11.4 miliard lek më shumë se në 2022-shin. Rritja e fitimeve të biznesit ka ndikuar edhe në rritjen me 16.9 miliard lek të të ardhurave nga tatimi mbi fitimin, të cilat ishin në vlerën 64.6 miliard lek. Po ashtu janë rritur me 12.9 miliard lek arkëtimet nga tatimi të ardhurave personale, ndikuar nga rritja e pagave në shtet, por edhe në privat. Po ashtu janë rritur të ardhurat nga kontributet për sigurimet shoqërore e shëndetësore me 20.8 miliard lek në krasim me 2022-shin. Ndërsa nga ana tjetër, të ardhurat nga doganat janë në rënje me 6.3 miliard lek për shkak të reduktimit të çmimeve të disa produkteve në tregjet e huaja, uljes së importit energjisë elektrike dhe zhvlerësimit të valutave. Ndërsa Ministria e Financave thot se vjet janë shpenzuar 674.7 miliard lek, ose rreth 23.7 miliard lek më shumë se në 2022-shin. Rritja më e fortë e shpenzimeve është regjistruar tek ato korrente ku përfshihen pagat, sigurimet, interesat, politikat e pensioneve apo ndihma ekonomike. Ndërsa shpenzimet kapitale që përfshin investimet janë rritur me 6.8 miliard lek dhe arritën në 118.9 miliard lek. Nga këto, 16.1 miliard lek janë përdorur për ndërtimin.